Prej pak javësh, ajo tani më është një portret familjar i ekranit të Top Channel, duke qënë se është gjdo javë pjesë e prime time-it. është një vajzë shumë e qeshur, një pastërti transmeton në portretin e saj. Ka qenë fillimisht ftuar në ftesë në pesë, kemi folur për Bigun e për shumë tema të tjera, kur në fakt duket se i gjeti veten shumë mirë brenda familjes Top Channel, ku do të tregoj më gjatë përgjatë intervistës vetë ajo faktin që këtu kanë qenë fakt fillesa dhe dëshirat e saj edhe për televizionin vite më përpara. Po çfarë ndodhi deri te kjo pikë? Ja e ndjekim në këtë prezantim. Në studion e ftesë në pesë, ajo u prezentua si Mikesha e Ilnisës, me një spontanitet, këmbgulje dhe qiltërsi karakterizuese. Gjilda Luzi u kthye në një personazh që përfaqësonte denjësisht edhe mendime rreth temave të ndryshme që janë trajtuar në këtë studio, duke na bërë ta njohim ca më shumë e duke zbuluar hera herës karakteristika interesante për vajzën kaqurelse gjithmonë të qeshur. Ky sezon i ri televizive ka sjell edhe më pranë publikut në panelin fantastik të goca dhe gra, aty ku studion e ndan me 4 gra të tjera, me të cilat ka një marrëdhënie shumë të mirë. Dhe këtë e tregon edhe koha e tyre e bashkëndarë për tej ekranit. E apasionuar pas shkencave politike, me një shkollim artistik deri në gjimnaz, me një histori dashurie që lindi në ambientet e Top Channel, me dëshira të thëna e të pathëna. Gjilda Luzi vjen në një rrëfim personal mbi jetën e saj, e cila do t'ju surprizoj jo pak. Gjithë si e vesh, pres në studio Gjindën! E qesur, vajza kaqurelse, e qesur. Ndjehem si në shtëpi, kur vi këtu, kështu që ndjehem shumë rahat dhe faleminderit për ftesën. Kjo është edhe sekreti busjeshjes, apo në fakt kështu je gjithmonë? Po aty ku ndjehem mirë, jap dashuri, kështu që kjo është Chelsea. Unë mund të të shpallja mis busqeshja, po ka dy kurora të tjera, Gjilda që na i tregon në rrugës, sepse për momentin duha ta nis nga kjo fotografi, që shohim ti e vogël. Një që e vogël aty me kaqurel. Po, gjithkohës normalisht janë kaqurelat, ato buzët që bie në sys. Qyqyr që të paktën mos më thojnë më që i kam të bëra. Se të ka persekutuar kjo pjesë. Po le të themi që edhe ato që i bëjmë frymëzohen, ato që i ka natyrale, kështu që për shkak se çdo njeri tani ka pak dëshirë që të bëjë ndërhyrje, duket në ato foto që nuk i kam të bëra. Dhe jemi në një moment. Kjo zysha ime e klasës parë, zyshmonika, e përshëndes. Në moshën që e fillova violinën, bjeta nuk e dija. Nëse doja, apo e doja violinën. Shkova bëra një konkurs, më ka shkuar jeta, bjeta duke bërë konkurs e gjithë jetën. Klasën e parë me konkurs, gjimnazin me konkurs, miset me konkurs, politikën me konkurs, kështu që... Po që ishte diçka e bukur, nuk ishte pasioni im për ta pasur profesion. Po jam shumë. Po shkove ti pastaj, po ishte dëshira. Shiko çfarë ndodhi. Që të jem e sinqert, unë isha rritur në një familje ku mami dhe gjyshi gjithë jetën koncertin e Vjenës me një anare kishim traditë. Mos vi njeri për vizitë në ato orë, nuk do të shohim koncertin. Do të thënë ja mami dhe unë nuk e dija që ishte, mami kishte qef, mendoj që ishte pasioni asaj, dëshira asaj, dhe unë bëj konkursin për violin, filloj dhe 12 vite jetës time unë ja dedikova violinës. Por, kur isha në gjimnaz, e kuptova që e kam qef violinën për pasion, po jo për profesion. Dhe aty vendosaj i thash që unë nuk do të vazhdoj violinën, sepse unë shkëlqeja në lëndet me lafologji, aty unë e doja këtë lloj gjëje, edhe kur i thash të shtëpisë që nuk do e vazhdoj violinën në bjeta, sikur i thash do ndahem në burri, jo sikur nuk do e vazhdoj violinën, se ishte investim. Por që të shoqëruan konkurse, se këtë nisa të thosha, dy konkurse bukurie, jo një. Bukuroshja nga Durrësi. Bjeta as vetë nuk e di se si u gjënda, si vazhdova. Mbaj mend, përshëndes zonjën Muzien Konduri, në ato vite ishte tabu. Unë kam dalë mis Durrës si 2009, nuk është si tani. Ishte tabu të dilje, të ishe mis, të merje pjesë, u donë të leje madhen nga familja,
ajo është një zënjë ndëruar me shumë vështirësi, e bënd të këtë produksion prej vitesh e vazhdo në të bëjë në qytetin e Durrësit, duku hasur dhe me pare gjukimin e një zënjë që zgjedh të meret me të bukrën. Isha 16 vjeç, shkova, konkurova, fitova dhe thash, okej, okay, po tani, po tani. Më pas që një konkurs tjetër që vazhdonte si inerci konkurseve ku profesorat e Shqipërinë më pas në Kinë, dhe e kuptova që s'kisha lidhje me këtë botë. E kuptova në Kinë. Ti mbasi mërkurorë, te kupton që nuk e lidhje. Ta them që s'kisha lidhje. Shkova në Kinë, objeta. Aty ishin e gjithë bota. Aty vajzat e kishin mendjen të dukshin sa më bukur, të ishin të gjithë. Unë kisha mendjen të haja petulla kineze. Ka lidhje një mis me petulla, domethënë ja. Pa ishin të mira pa. Mira ishin. Dhe tash Orgjinda, janë eksperienca shumë të bukura. Ti një vajza në gjithë bota, për shembull, një gjë bjeta që mua më ka lidhur me skenën, ka qenë pëmiset. Me të folurën, zonja një fjalë, më zonja në konduri, vuri në re të kumë pjesën e të folurit. Dhe më dha besimin që në moshën 16 vjeçare që unë të prezentoja miset. Pra, më tha, Gjilla, unë kam besim që ti do të bësh të lëgjë dhe më la në dorë të prezentoja para një stadiumi të tërë, sa tje bënë, të palati sportit më sakë që tjem e saktë, mis Durrësin dhe mis turizmin. Pra, njeriu duket se kur arrin diçka ka arritur direkt, jo, kanë qenë shumë shkallë që njeriu është provuar, sprovuar, sure, për të ndërtuar veten ndër vite. Kështu që faleminderit të gjithë njerëzve që kanë bërë të mundur dhe më ka dhënë një dorë gjatë gjithë këtij rrugtimi. Është janë si pjesë puzzle-i që secili ka rëndësinë e vet. Mami, si ishte në këto eksperienca të tua, me çfarë? Gjithmonë nga mbrapa. Nëse ka një shembull që kush më njeh mua, njeh dhe mamin, vajzë vetme, fëmijë ardhur në jetë pas 10 vitesh martes, dhe kur erdha, si të thuash, u bëra gjithë bota saj dhe gjithë jeta saj dhe gjithë dedikimi saj. Kështu që ka qenë gjithkohës pasmeje, si një paket, që ku isha unë, ishte dhe mami. Edhe mami. Do shta edhe me merakun, duke që... Pa tjetër, vitet, koha. Shiko, bjeta, për qenë realiste, mendoheshin që këto mundësi do ndimonin që unë të bëja diçka më shumë, për ta realizuar diçka më shumë, për të kapur diçka më shumë në jetë. Ka qenë supporti im për çfarë do lëgjoje, dhe pa të zdo bëja do të asgjë. Pa mamin. Dhe nuk ka qenë as pak e letë për atë, sidomos të rrisi një vajzë të vetme. Ka qenë shumë e re. Apo e vetme? E vetme. E vetme. Edhe e vetme njëkohësisht, sepse unë vira një familje e divorcuar, pas 10 vitesh martesë, nëna dhe baba im vendosin të divorcohen. Unë kam qenë thjesht 2 muajshë. Ka ndodhur me një herë, edhe le të themi që në moshën 38 vjeçare, mami im mbyll jetën e saj vetëm me një fëmijë dhe ju dedikua gjithë jetën e saj vetëm drejt meje, domethënë gjithë vetëm unë, kështu që vetëm gjildës së saj. Por vitet domos kanë rrjedhur normalisht, ëh, për ty, por me baban pranë që e ke njohur që patjetër që e kam njohur, le të themi që pjesa televizionit dhe politikës është nga ai. Okej. Okay. Kjo është ironia fatit, unë me atë s'kam jetuar kurrë dhe praktikisht i ngjaj që nga pamja, nga karakteri, nga tipi. Si jetuar për ke genet. Po, pikrisht. Edhe le të themi që ai ka patur ndikim në pjesën e televizionit, për shembull, babai ka pasur një televizion të vetin në Durrës, dhe kur je fëmijë nuk i kupton gjërat, dhe lidhja me televizionin, për shembull, kisha dëshirë që të bëja gjërat që bënte ai, që pëlqente ai, në politikë për të ndjekur atë, se ti nuk e kupton dhe ti je një fëmijë që doj që ti pëlqesh, sidomos kur nuk jeton me babain. Ai kishte një familje tjetër, ndërkohë ti doj që ti pëlqesh sepse ti nuk e kupton që kjo gjëja nuk ka ndodhur për fajin tënd. Dhe ti do t'japësh më të mirën që ti jesh ky fëmia që ai ta dëshiroj dhe të ketë kontakte dhe të jetë krenar. Dhe mendoj që ja kam dal. Mendoj që ja kam dal për ironinë e fatit, çuditërisht unë jam e vetmja që kam ndjekur pasionat hapat, dhe hapet e ti. Ndërkohë që ke motra vëllezër. Po, kam dy motra, një vlla. Kam marrëdhënie korrekte, shumë të mira, sepse fatmirësisht, unë kam pasur marrëdhënie shumë korrekte edhe me një erkën, edhe kur mami nuk mbaj mend më ketë edukuar apo
të më ketë shtyrë drejt urrëties, apo për çmimit, apo problemeve, jo, për kohën, nëna ime dhe baba im janë takuar gjithë kohën, kanë folur gjithë kohën, dhe në atë kohë ishte pak tabu. Unë mbaj mend që fëmijët i thonin mamit tjetër çmendur si i flet apo si i bën, sepse nuk ishte mësuar që për kohën të ulesh apo ishte një fëmijë mes. Kështu që i natët leshin me një anë dhe kur ishte puna që duhet të flasësh për fëmijën, do takoheshin dhe çdo gjë fillonte dhe mbylloi aty thjesht për vajzën. Te për të emancipuar edhe gjithë. Për kohën po, edhe për këtë e falenderoj. E falenderoj sepse mendoj që të rritesh me dashuri mamin apo babin? Mamin. Sepse ajo i kishte gjithë arsyet e botës për ta bërë të kundërtën. Që mund kishë bërë të kundërtën. Dhe nuk e bëri kurrë, kështu që për këtë faleminderit, sepse nuk më ka mësuar të fal. Është një gjë shumë e mirë. Të jetosh në paqe. Edhe është diçka që ti e bën der vetes, jo të tjerëve. Sado që duket që ti fal të tjerët, qetësinë ti afro vetes tënde dhe për sa kohë që ti je në paqe me veten edhe me tjerët dhe çdo gjë është okay. Ah, Gjilda. Kjo paqe pasqyrohet tek ti, unë thash kur flet, e transmeton të gjithën, por transmetohet edhe në harmoninë që keni me që gocat. Keni tani me gocat. Po përpara se të mbrim tek goca dhe gra, te kjo familje tani. Familje re. Top Channel-i nuk është një familje re. Jo, nga ana tjetër nuk është tek një familje tek ti. Vite më herët ti vjen dëshiroja, ndodhi bjeta, siç thash në gjithë pjesë, un jam njëri që kam shumë dëshirë të provoj. Të provoj veten, të sfidoj veten, do ta bëj dhe këtë. Shumë gjëra që kam arritur në jetë, kam arritur na guximin. Ndonjëherë dhe guxim budallaj, them ku dreqin e ke pas guximin, shkosh, marrësh, provosh. Un sido që dalë, u them do e provoj. Fitova, sfitova, do ta bëj. Jo, ne kam xhep. Dhe ishin audicionet, topi kërkonte prezantuese të rinj, do thash, okay, do ta provoj. Sola CV-n dhe ndërkohë flas me babin dhe e njoftoi për këtë gjë dhe i thash, "Ora, njeh fjerit të topit?" I thash, "Tek e pyeta, njeh Filipin," më tha. "E kam e kam mik për shkak të historisë të tyre të bashkëpunimeve, gjërave." Thash, "Okay, mund të shkojmë ta takojmë për ta pyetur më gjatë për këtë gjë?" Vi, e takoj. Mbaj mend kam arritur në top dhe atë ditë e ka rënë tërmet. E mbaj mend sepse ra tërmet edhe u bësh aka se kjo duhet të vinë top se kjo shkakto ka tërmet. Dhe takojmë dhe Manushin dhe pak a shumë u bë ideja që unë do isha tek e diell në Parim. Do bëja edhe atje një pjesë në lidhje me politikën sepse bjeta unë isha një figurë e panjohur për publikun dhe është shumë e rëndësishme si publiku ty të fikson. Dhe çfarë do ti t'i ofrosh publikut apo si do ti të njihesh te publiku? Unë jam përpjekur gjithë jetën të investoj te vetja ime, të ndërtoj gjildën. Paraqitja është një plus, po patjetër. Është diçka e dhënë nga Zoti, natyra, familja, nuk është diçka që unë e kam krijuar dhe t'jem krenare. Unë jam krenare për atë që unë kam krijuar vetë dhe kam ndërtuar vetë. Dhe këtë doja ta transmetoja edhe në publik. Pra, nëse do filloja punë në televizion, doja që të kisha diçka që unë do t'rregoja që për të imazhit kjo vajza ditë flasë. Nuk është thjesht që ditë vishet, lyhet edhe të shesi imazh, janë dhe këto pjesë e rëndësishme e televizionit. Dhe në diskutime sipër më fton Filipi bashkë me këshilltarin e tij Mitroçelën, që unë i them e kam shok të ngushtë, më fton në ditëlindjen e fiksit ku Filipi çdo vit zgjedh që të çojë stafin e tij me pushime. Dhe tani i thash, isha mirënjohëse sepse për atë njeriu e kisha si njëri që kisha mundësi që të shkoja, të këshillohesha, të merja këshilla, ta pyesja si të veproja. Thash tani çat drejqin do bëjon aty, unë nuk njoh asnjë, njeha vetëm Filipin, Mitron dhe gruan e Mitros, Netin, që e përshëndes. Thash tani çat do bëj unë atje, po për shkak të respektit duhet të shkoja. Shkoj në ditëlindjen e fiksit. Shkova për të filluar punë e gjeta bonusin. Dhe ishte diçka që jo që s'ma merrte në mendje, po as nuk e doja, isha në fazën jo nuk dua asgjë, dua të fokusohem te vetja, te karriera, të jem rahat, rriz veten. Po kur njeriu bën plane, Zoti qesh. Kështu që ishte fiks rasti që ndodhi, po jam shumë e lumtur. Le të themi që Filipi pati një ndikim për ne u njohëm aty në fest, edhe ai kishte 6 vite që nuk vinte në aktivitetet e fiksit dhe ai kishte ardhur kot. Për inercit fatit, po shkoj dhe unë këtë herë. Te puna e babit. Te puna e babit, te festa babit, edhe pavarësisht se ai është rritur
në Top Channel, edhe lindi kjo gjë dhe ne që atëherë jemi bashkë, kështu që fakti që në Top gjem burr është fakt, nuk është legjendë urbane. Është. Jo, jo. Janë dy dëshmitare. Si më do të janë dy dëshmitare, nuk që është guri mirë. Nuk të kundërshtoj dot. Ka shumë dashuri këtu brenda, kështu që kështu ndodhi dhe jam shumë e lumtur. Ja sa kohë Filipin e thërret gjyshpipi. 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 Ora thras gjyshpipi për shkak të mbesave dhe për shkak të dashurisë që ato mua më kanë dhënë në familje. Unë e kam thënë, stërthën, jo se jam në televizion dhe duhet jem korrekte dhe të bëj këto deklaratat, o sa mirë, shkoj mirë e gjitha këto gjërat me lule. Mua kush më nje dhe kush në nje e din dashurin që unë kam për këtë familje dhe dashurin që ato mua më kanë dhënë. Bjeta na si moment, unë nuk jam dirë nusa në atë familje. Në Nalika, Vjera, Vasilika dhe Filipi kanë dy djem. Dhe fatmirësisht kanë dy nuse që i trajtojnë si vajza. Dhe unë jam me shumë fat dhe jemi me shumë fat, sepse unë i them dhe burrit shpeshherë me shaka, ore, nuk gjesi këto, sepse dashuria, përkujdesja, unë jam dhe pasi e the, unë jam dhe natyre dashur, edhe lastojmë gjithë kohës, edhe kam shumë qef, edhe që ti lastoj, sepse djemët janë më tëftot me prindrit, edhe duaj gjithmonë që ti japë atë dashurin dhe ngrotësin e vajzës që nuk kam pasur, po që absolutisht këgjë më kthehet. Ato janë gjithë kohës të prokupuar që ta bëjnë qefin. Kuptoj që zakonisht të drejt ke vetëm ti. Gjithmonë. Nuk ka i të drejt. Realisht, ne kemi që se në familjet e tjera mund tjetë problem që Vjera mban anën e djalit, dhe ne është problem që mban anën e nuseve. Kjo është fakt. Ka Vjerë kështu dhe më thënë si mos ta dua unë atë. Ka. Si mos ta dua unë atë. E përshëndesin, Filip. Në Nalika të përshëndesin. Shakullin. E përshëndesin. E kështu. E kështu. Erdi për punë, dha? Gjeti burë. Me gjitha të ja, si janë, do në lidhjet, vjen koha, unë tëftoj në panel pa e ditur fare, do në lidhjen tuaj, por ishe si Mikesh, e Ilnisës gjatë periudhës së Bigut, e prendej edhe me personazhe nga Big Brother, por edhe aktore, edhe psikologe, bëheni një ekip për goca dhe gra. Si vjen ftesa? Jemi 5 personalitete komplet të kundërta, po që funksionojmë shumë mirë bashkë. Ftesa. Bjeta është diçka, njeriu duhet t'ja bëj, në thojza, yzmetin, ta thebi në gjumë populore, vetes për gjërat që do. Po, u evidentova qoftë edhe të ftesë të 5. Pra, njeriu të shikon, thot pritë se kjo vajza di ka të flisë, ka rrjetet sociale, unë rrjetet sociale i kam përdorur kryesisht rreth punës time, apo pasionit tim politikës, dhe mendoj që ato ishin ndikime. Më pas e erdhi një ftesë nga autori, Sejmiri, dhe ve shumë kënaqësi e pranova. Për të thënë që t'jem e sinqert, Goca dhe Gra ka qenë një program që e kam dashur, ndjekur dhe kërkuar gjithë kohës që t'isha pjesë, sepse është një format që më shkon, që unë ndjehem rahat, njeriu mund të ketë dëshirë për të bërë shumë gjëra, puna është që t'japi më të mirën atje ku ndjehet rahat dhe që mos të dali nga vetja. Ky është një format që më ofron atë lloj gjëje, ka mundësi që të shpalos dhe të tregoj veten në shumë dimensione, në shumë ngjyra dhe jam shumë e lumtur edhe për panelin. Me kë njihesha më përpara, me kë jo, apo nuk kishe njohje me asnjërin? Do të thotë, ne jemi takuar ditën e reklamës, që do të xhironim reklamën. E kemi marrë vesh që do ishte në një panel një ditë para. Pra, se kush ishte paneli, nuk ishte mister vetëm për publikun, po dhe për pjesëmarrëset. Shkoi shumë mirë. Janë të katërta personalitete të kundërta. Rudina është energjia, humori. Ja, do doja nga një fotografi të secilës dhe ato 500 situatave që kemi ne e bëjmë me fotografit. Rudinën e kam shumë gjatë. Është ajo që jep gjallëri grupit, që na mbledh, që na bashkoj, që bën batuta, është shumë reale. Rudina në atë që thot nuk bën kompromis, i thot gjërat si TV, ju pëlqen kjo jam unë, thot, dhe kjo gjë më pëlqen. Edhe është dashamirëse me grupin dhe kam një marrëdhënie shumë të mirë.
me Rudin. Jori, edhe pse nuk njeheshe, jo, nuk njeheshe fare, më pra, përpara. Pra, pikrisht, dhe nuk njeheshe për Rudin, nuk është ajo që bën atë që shiko, unë jam Rudina, kam këtë karrierën, kam këtë absolutisht, të bën të ndjerë si kur të njesh... Goc Bobe. Fix, të bën të ndjerë si... Besoj që e reflekton këtë gjë dhe në emision. Të jep hapësirën që ti do, të dëgjon, e kam gjanë edhe e përshëndes, Rudin. Ashtu, se Rudina sikur të kishtë aty kaq ka i shumë gjanë. Po se besoj fare. Se besoj. Në këtë video në fare. Përshëndetje Bjeta dhe të gjithë shikuesve të Ftesë në 5. E dashur Gjilda, jam shumë e lumtur që mu krijua mundësia të jap një video mesazh për ty. Jam shumë e lumtur edhe që ne kemi një energji kaq të mirë me njëra tjetrën, bashkë me gocat që ja dalim të bëjmë një program kaq të shikuar deri tani. Kam emocion ta them, por dua të them që kur të shoh ty si ja ke dalë që e rritur e vetme me një nën, sinqerisht e kam menduar edhe pse nuk ta kam thënë, uroj që vajza ime një ditë t'ja dali kështu si ty. Të jetë e ndjeshme, këmbgulse dhe kaq e vullnetshme për punë. Të kam shumë xhan dhe faleminderit që mu dha mundësia ta them sot. Treguar asgjë. E shikojnë që pa e ditur, ishim në të njëjtën val mendimesh. Faleminderit Rudi, e vlerësoj shumë. Rudi është një nën shumë e përkushtuar për vajzën e saj, është drita e saj, do thaj për fëmijët e saj. Vërtet Rudi kur flet dhe ndaj me eksperiencat me njëra tjetra për jetë, gjithmonë thot fëmijët. Edhe janë me fat ato fëmijë që kanë një nën kaq të përkushtuar si Rudi. Rudina Dëmbaca, e përshëndesim. Kalojmë tek panelisja tjetër, Heidi. Heidi. Heidi është pa aq solare sa në këtë foto. Me Heidin kam krijuar kimi që të dita reklamës kishim një sekuencë që do të agjironim bashkë dhe kuptoheshim me sy. Pa që nevoja që të flistin kishim një kimi me njëra tjetrën. Jemi më të afërta në mosh nga paneli. Jemi dhe afër me karrike. Heidi është po kjo vajza e dashur, solare, paqësore, e qetë. Jo, nuk do thoja indiferente, po i lë njerëzve hapësirën e vetë për të treguar veten. Jam shumë e lumtur me Heidin dalë më shpesh se me vajzat e tjera. A çfarë ndodh kur dilni të dyja? Çfarë ndodh? Le të themi që fansat e Heidit janë kudo dhe kurdo, domethënë ne dalim dhe kemi foto që Heidi është këtu. Po haktë, po pikë. Kështu që është një vajzë shumë solare, edhe është në Tiranë. Dhe nuk e njeh shumë Tiranën, Shqipërinë, ajo ka jetuar për shumë vite jashtë dhe jemi te kjo pjesa bashkë me vajzat e tjera që kemi dëshirë që t'ia tregojmë dhe t'ia shpjegojmë se si funksionon. Edhe jam shumë e lumtur që e kemi në panel. Jorida. Jorida. Me Joridën jam rritur. Në çkuptim. Jam rritur. Të shihemi për politikë, le të themi që emisionet që Jorida merrte pjesë, si një nga psikologët e para që dilte në media, ka qenë një brunë e bukur me ato sytë blu, edhe kur më tha që është Jorida, e mendoja që do ishe pa ajo brunë me flokët e zeza dhe erdhi një bjonde. Jorida është një zonjë e shkëlqyer, një profesioniste në llojin e saj, është doktore shkencash, e ka me shumë rak në këtë panel që ndryshen nga ne që jemi më të lira në atë pjesë, më të lira në çfarë thoni, sepse ka dhe një përgjësi tjetër më të madhe për ta treguar, është duket e ftohtë, por shumë zemërbut. Pra Jorida mund të duket e ftohtë kur e shikon në fillim, po pastaj kur e nje ka atë dashamirësinë për të trajtuar dhe për të dhënë këshilla si një nën e mirë. Të paktën edhe në lidhje me mua do ta vlerësoja shumë që shpesh herë ka lënë rivalitetin, le të themi, apo dëshirën e unit për të treguar veten, për të këshilluar një kolege, një vajzë më të re, për të nxjerrë më të mirën tek unë. Kështu që edhe për këtë e falenderoj shumë. Egla Ceno më ka surprizuar. Për çfarë?
egla, jo, uragani, Big Brotherit, me ndoja, kur më thajnë që kam egle në panel, thash, o, bo, kush e ti që do bëja jo, duke venduar nga Bigull. Duke venduar nga Bigull. Le të themi që unë lojën e eglës të Big e kam kontestuar për, për shumë gjëra, dhe thash, tani, do takoj eglën, minimalisht eglës i kam thëmë që kam thënë unë në Big Brother. Tani, se loja është gjë tjetër, jeta, profesionalizmi është gjë tjetër, egla është komplet e kundërta, është e qetë, korrekte, e dashur, nuk të lë hapësirë, as të kesh hapësirë për një debat, apo diçka ka, ka dëshirën që të lëri hapësirë, të, që ti të shprehesh veten. Edhe kemi diskutuar dhe këtë gjë në takimet dhe më ka thënë që Big Brother është një tjetër, më ka thënë është një lloj mbietese që ti duhet të luftosh dhe duhet ta kuptojmë dhe ta ndajmë dhe na publiku që ha, se kam jemi, baruar jemi në brak, jo lutë, kam baruar, po do të filloj tjetër, do filloj tjetër në dhjetor. Edhe shpeshherë komente ti shoqë Elnisës si planove të shkosh në këtë panel. Ua, koma nuk e ka ndarë. Do të thonë Egla është në vetë të parë dhe bën shumë mirë ndarjen me Bigull dhe ata i falin që janë aty. Dhe jo me Hedi dhe ndërkohë publiku nuk e pranon akoma, kështu që marrëdhëniet janë shumë korrekte. Bigull ka mbaruar, ne duhet jemi të pesta profesionale, sepse ky është një program që o funksionojmë të pesta o dështojmë të pesta. Nuk është diçka që ti e vetë. Gjilda. Po kjo goca e lezetshme, do të thotë. Lezetshme kjo goca. Pozitive duke. Pozitive është, ti dikshuarse vetëm, po, po do një kritik apo ça të thon? Kush është personi që përveç këtyre kritikave të Big Brotherit që personi i afërt? Për... Po, i pari burri është o Zot, kritikusi më i madh. Shikoj, ne kemi këtë si marrëdhënie në çift, gjithmonë hajmi me njëri tjetrin, unë kam thënë gjithmonë jo ti, jo unë, ti e di këtë, unë e di këtë. Po, më pëlqen kjo pjesa sepse fjalët e mira me unë dëgjoj bjeta, unë mendoj që njeriu asnjëherë nuk duhet kënaqet me veten. Domethënë, unë jam gjithmonë në gar me veten, në përmirësim. Kjo është një eksperiencë e re për mua, është tjetër gjë të jemi ftuar në një panel tani dhe diskutojmë të dyja dhe e drejton ty, është tjetër gjë thjesht i drejtuese. Edhe i vlerësoj shumë jo vetëm këshillat dhe kritikat e familjarëve apo të dashamirësve, por edhe kritikat e publikut. Jo çdo kritik është zili apo është sulm. Ta shikosh veten tënde dhe me syrin e të tjerëve është një gjë e mirë, edhe të bën të ulesh pak edhe me këmbë në tokë dhe të pranosh çfarë lloj gjëje për të përmirësuar veten. Qartë. Kritikuesi ama më i afërt dhe ishte burri. Po, ishte burri. 6 vite më të? 6 vite. 6 vite. Tani mbas 6 viteve, jo unë, publiku këtë mua ka një pytje. Një ka? Jo. Dhe apërsh vetë përgjishëm? Ma thua njërë pytje se mos e të i gjithë që së dohë. E, je me vetë dhe mu, nuk e mundësi tjetër. Për fëmijë. Për fëmijë. Po ta një thebi që pas 6 viteve do e nisim po. Se nuk kam justifikime. Unë jam i natyrë bjeta që pavarësisht në çfarë familje jam, pavarësisht çfarë bën burri apo ka burri, jam shumë njëri që dua të realizoj veten, për arsye sepse gjithkohës jam munduar edhe jam krenare që kjo që jam e kam ndërtuar vetë me shumë sakrifica dhe një jetë gjithmonë ka marrë shkallët, jo ashensorin. Dhe pavarësisht çdo gjë jam munduar gjithkohës që ta bëj edhe këtë për veten, ta realizoj edhe këtë, po ta bëj edhe këtë masterin tani, po ta bëj edhe këtë punën tani. Po tani ka mbaruar justifikimin, ka mbaruar justifikimet. Ka justifikime. Kështu që sa fëmijë do? Po mendoj që dy mjaftueshëm. Mirë. Dy mjaftueshëm. Ne nisim nga. Kështu që çdo sjellin Zoti janë bekim, kështu që avash avash punë të mira. Po ashtu. Kështu që mendoj që ka ardhur koha. Shijoje, shijoje të gjithën Gjilda Luzi. Faleminderit që ishim së bashku. Edhe nga paneli i ftesë në 5, ju ndjekim te goca dhe gra për të gjitha puntatat në vijim që na presin. Kënaqësi Bjeta dhe faleminderit për të gjithë edhe kontributin tënd, se edhe ti më ke ftuar shpesh herë në studio, kështu që të jam mirënjohës edhe ty për këtë evidentim dhe për këtë rënje në sytë e autorit, kështu që faleminderit. Je ti pak e ke dalluar. Shkojmë në një ndërprerje publicitare, jemi në një diskutim pas pak me disa të ftuar me panelistë.